Trupi i pajjeti ekstremistit grek të vrarë në Bularand pas një shkëmbimi zjarri me forca treneja Konstantinos Kacifas është kthyer në Gjirokastër. Kanë qenë familjarët e tij ata që kanë udhëtuar gjatë natës drejt Tiranës për të tërhequr trupin e 35-vjeçarit nga morgu i QSUT-s ku edhe ndodhej prej 11 ditësh. Burime për Report Televizion bën me dije se trupi ndodhet në një agjenci funerare në fshatin Servat dhe është në pritje për të tërhequr nga familjarët në orën 17 të ditës së sotme, ndërsa trupi i viktimës është i veshur me rroba të ushtarëve grek. Trupi i pajjeti i minoritarit grek ndodhej në morgun e Tiranës pas kërkesës së familjarëve për një ekspertizë mjekologjore në Tiranë, pasi nuk i besonin asaj të Gjirokastrës. Funerali për të do të mbahet nesër në orën 13 dhe do të paraprihet nga një mesh për nder të tij. Ndërkohë që pritet të ketë edhe shumë shtetas grek të cilët do të marrin pjesë në varrimin e ekstremistit Konstantinos Katsifas.